Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve usalli ve usallim ala eşrefil enbiya'i vel murselin. Nebiyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellema teslimen kesira. Rabbi işrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahumma allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana ve zidna ilmen nafi'an ya rabbel alamin. Allahumma subhanahu wa ta'ala falendroj salatet përshëndetjet selamet më të përzemërta Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ja dërgoj dhe adresoj familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë atyre të cilët e ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij ndriçueshme deri në ditën e gjykimit. Allahumma amin. Të nderuar vëllezër, të nderuar të pranishëm, ja pra kemi arrit me një rëfim prej rëfimeve kuranore. Aja është rëfimi i radhës ku Allahu të barëke vë tala e ka cek një njeri, një sahabi në Kur'an me emrin e ti të përveçëm. Zakonisht Allahu subhanu vë tala kur ka cek ndë një shok, sigur se Ebu Bekir radiallahu anhu, e ka cek në aspektin e shoqërisë pa emër. Idh huma fil ghar, kur ata të dy ishin në vrimën ghar, do më dhënë në shpel. Asnjëherë Allahu se ka cek asni sahabi me emër. I vetmi sahabi i cili është i cekur me emër është Zeid ibn Haritha radiallahu anhu. Të ndëruar vëllezër, këtë regim ka të bëjë me disa përfitime të cilët ne duhet të nxjerrim në jetën tonë, ku ne si popull ndonjëherë kemi këtë tradit për fat të keqin. Ajo është birzimi. Me birzu di kanë me bon evlat ati të cilit Allahu nuk i ka von. Dhe kjo është me dispozita fetare të cilët do të mundohen ati ceki me lena Allahut atë sa do të jam i mundur dhe kam mundësi Allah në dhash bereqet ja Rabbel Alamin. E para vëllezër, Zeid ibn Harithe radiallahu anhu, ta të regojmë që ai nuk ka qenë nga Mekja. Ai ka qenë nga veriu i gadishullit arabik, dhe më nënë atjen kufi me Jordanin. Mirë po, një ditë prej ditve, nana e ti duke shkue me evladin e saj, Zeidin e radiallahu anhu, është balafacu me një karavan i cili ka ardhë dhe i ka rëmby, i ka morë, ka qenë tradit të arabët, i ka në rëmby, i ka në vjedhë fëmit në për beteja, në për lufta, dhe nana e ti, e cila ka qenë, dhe më nënën, duke shkuet e fisi i dajve, nana e ti, ka dash Allahu ka qëllu një fatkeci dhe e kanë robëru, kanë Zeidin radiallahu anhu. Dhe mirët Zeidi dhe dërgohet në moshën 8 vjeqare, në treg. Dhe në treg atje shitet. Dhe kush me e blej Zeidin? Zeidin e ka bleje djali i halës së Hatijës radiallahu anhu, i cilje ka pos imrin Hakim ibn Huzam. Hakim ibn Huzam e kableje. E kableje me 400 dirhem në tregun e robrijës. Edhe në Islam ka pos për para rob, dhe robi ka shërbi dhe ka dispozita në Islam. Andaj sadakatul fitrin të cilin e japna tash në fund të Ramazanit, që janë shpagim nga gabimet të cilin i kemi bon, njeriu e ka obligative të jope në qohë se ka rob. Në këtë zaman nuk din në një shtetë që ka rob. Mirë po, i pat edhe për robin sadakatul fitri, i cili akonën nën kujdesin ta. Të këthemi vlezër, doshti Zoti që i Zeidi në moshën 8 vjeqare të blihet nga Hakim ibn Huzami, djali i halës e Hatijës. Dhe erë me disa fëmi të cilët i shble në tregun u këdhe, erë dhe i tha Hatijës të cilën e donte, se e kishte qik halë, i tha oj qika halës time, zgjedhe një cilit pëlqen mere me të shërbitije si rob. Atare Hatijë radiallahu anhe, si kur se i pëlqeti i voglushi fëmija i vogl 8 vjeqar, Usame ibn Zeidi radiallahu anhe. Dhe pas një periudhë u martu Hatijë me pejgamberin ton sallallahu alaihi wa ari wa sallam. Dhe në moshën 25 vjeqare të cilën e kishte pejgamberi unë sallallahu alaihi wasallam, dhe Hatijë ishte me moshuar nga respekti që e pat ndaj pejgamberit dhe shifke sjelljen që e ka pejgamberi Allahut me Usamën, ja dha dhurat kanë pejgamberit të Allahut Usamën.
Dhe pejgamberi unë sallallahu alaihi wasallam e dashti shumë Usamën. E dashti shumë. Deri sa nofka e Usamës, ta dini kur ta lexoni jetën e Usame ibn Zeidit, thirët i dashuri i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kështu e ka pas nofkën. Dhe prindi i tij, prindi Usamës, ja fillon të mërzitet shumë që i ka humbur djalin. Ja kanë robëruar djalin. Dhe kalojnë vite, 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 deri sa disa haxhilir, pasi që Mekja ka qenë vend i haxhit të arabët, shkojnë edhe e zatekin dhe e njofin Zeidin. Dhe baba vetë pas ka pas zakon me dalën, do më dhonën në periferi të qytetit vetë dhe pas ka thur poezi. Unë bidham vetëm dy strofra, ku ka thonë e këshu, qava për Zeidin e nuk e di qka e ka gjetë, a është gjallë, a do të kthehet, apo është i, apo ka vdekë. Dhe për Zotin nuk e di, andaj pys, pa undal, atë e rëmbehu fusha apo kodrina, duke ngajt njerëzit për me marë. Pasaj tha, dili me të lindur, ata ma përkujton, e kur përëndon, kujtimin ma largon. Non, baba ka kojt për e vladin e vetë. Edhe i ka arë lojmi që Zeidi është i robruar në Mekke. Atër baba vet merë nga paret i cilje ka pas emrin, dhe më dhonën baba i ti, Harithe ibn Shurejh, Harithe, dhe ka shkue, dhe më dhonën në Mekke, me vllahun e ti dhe ka morë pare. Dhe kur ka shkue aty vëllezër, e kanë tregu që është e Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Ka shkue dhe Mekelit kanë qenë të njohur për njerëzit të drejtë. Andaj, kur ka ndonë ndë një keqe, janë të buket me kelit me luftue. Me gjithë që kam pas probleme në besim në shirk, ato shpesher janë konën të drejt. Andaj, kur erdhë aty, i tha, ja, se i del kom, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe, o, zotria i këti fisit. Nuk e pat për qëllim për Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, ende nuk ishte pejgamber. Po gjyshi i pejgamberit, Abdul Muttalibi, ishte njëri me emër. Dhe u njëf këta arabët, për arsye se ai u shërbejnë të haxhilerëve me ujë të zemzemit. I tha, jebne ibn Abdul Muttalib, o biri i Abdul Muttalibit. Tha, ama jeb, tha, familjen tim i cili qenë ka i robruar të ti, të paguaj sa të duash. Pejgamberi unë sallallahu alaihi wasallam i tha, wallahi, ajo është e ne, nuk e mohoj. Thirë në Zeidin, në qovë se Zeidi është i knaqur me qëndru të unë, letë qëndruje. Në qovë se Zeidi dëshiron të kthehet, ai është i lirë për të kthit e ti papare dhe prej këti momentit është i lirë. Atëherë e thirën Zeidin, radiallahu anë, i cili ishte i vogël, i ri, në moshën 8 vjeçara, po diçka ma shumë, dhe e veti pejgamberi unë, sallallahu alaihi wasallam, ai një këta dy personat e cilët janë, tha po, kja baba em, Harithe, dhe kjo është axha e Kab. Tha këto kanë orë me të morë ty e mu këthi, a dëshiron me nejtë të unë, apo dëshiron mu këthi me printë të tu, me axhën tanë dhe me babën tanë. Atëhere, Harithe, Zeidi ibn Harithe, i cili ishte i vogël, nga veçuri që i pate për nga mberi dhe mikpritjen të cilën e kishtë, me gjithë se i vogël, vendosi dhe tha kështu. Jo, tha unë do të qëndroj të ti. Baba vetë për agon dhe i tha, o biri jem, a pe pranon ti robrien para lirijes, në onë tja po do menit, halo roba, po shka more puna me tije. Ti mund është me zgjil lirijen, ti pe zgjil robrien. I tha, o baba jem, kam pa të ki diçka që kërkun s'kun pa të tërkun. Andaj jam i lirë, e du me qëndru të ki. Edhe Zeidi vendosi aty e pejgamberi u qunë kam dhe tha kështu. Prej sodit Zeidi është e vladi jem. Kja prej meje dhe gjithë shka shka kam une, kjetra shigon. Kër e pa baba vetë që i pejgamberi Allahut e birzoj, kera zi dhe u knaq. Tha alhamdurillah, që djali jem, me gjithë se sune mura, amo ki njërë kana i mirë për arsye se tha, ki prej sodit e trashigon shka pose do june, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe fisi i pejgamberit kureshitët, ishin të njërë të arabët, tha unë jam i knaqër që ki vendosi me jetue me Muhamedin sallallahu alaihi wasallam. Nga i moment, Zeidi, më nuk u thyrë Zeid ibn Harithe, po nga i moment e murë nofkën Zeid ibn Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Zeidi i biri Muhammedit. Kjo ishte para islamit.
Kjo ishte para ardhjes së pejgamberisë së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe ai kur i pa këto të mirat e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, vendosi që Zejdi të birzohet e pejgamberi un sallallahu alaihi wasallam. Mir po, Allahu, pasi që u bo Muhamedi sallallahu alaihi wasallam pejgamber, Allahu e çortoi apo e këshilloi Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, e thon më mirë që njeriu ta thire në emrin e prindërve të tij. Andaj dobi, ndalmi dhe shkyqmi pa kësë prej rëfimit. Në Islam është endaluar birzimi, që do në të thot është endaluar timi adhon vlau tanë, halës tane, tezës tane, një evlat, dhe mi thonë kjo është i joti prej nga fëmiria, dhe e deri sa të rritet ti konsideroje ato dajen, migjën, shumë e radhë bab. Kjo është endaluar në Islam. Dhe argument për këtë është fjale e Zotit në Kur'an, ku Allahu thot dhe e qorton apo e këshillon Muhammedin a.s. në suretul Ahzab ajeti 5. Allahu thot shumë Kur'an: Ud'uhum li ebaim, thirni ata në emrat e prindërve të tyre. Thirni ata në emrat e prindërve të tyre. Fe in lem ta'lemu ebaekum fe ikhwanukum fit din. E në qovë se ju nuk i njifni kana babalar, shembul në për doma ku i lonë fëmit të braktisur që thiren, dhe atia lejohet si pas islamit me mor dikush me ekshiren, lejohet ti i cili nuk i fëmi, po dhe ki fëmi halo ma mirë, me mor dhe mu kujdes për ta. Mirë, pa ku kur ta arijaj një mosh që e kupton me komuniku me ta, duhet ti tregot që ti nuk e prindi i ti. Ti e një kujdestari cilë e ki morë vullnetarisht. Dhe kjo janë seva për ti, duma mos kujtot që ti i të hup. Në qohë se ajë fëmi rritet dhe donë Allah, është risk që ajë mu kujdes për ti e dhe mu kom mirë njës, elhamdurillah. Po në qohë se jo, ka dash Allah mu kom sprov, ti e ki rrit, e ki ushi, deri sa bojnë madhë, dhe pasaj donë Allah që ajë mu s'mu kom razime ti, që mu kujdes për ti, inshallah ti të shpërblimin kime morta Allah të barë kjo vëtale. Andaj, Allah u thënë Kur'an, Ud'uhum li ebaihim, hua aqsatu inda Allah, thirni ata fëmine emrat e prinderve të tyre, kjo është më e drejt dhe më e mirë të Allah. Andaj në Islam, lëzër, në karo neve në për shoqërin tonë, po beje edhe në shkup, kumë dëgju që i ka shku hoxha mi abo duan që i ja fali e vladin vlavit. Musë di qëfar duaj e ko. Kjo ka ndodhë për para, ndoshën nga ignoranca, mos dija. Unë e moj men edhe e di që një rast shkoj mi aboni do. Qëfar dua jo? Ska dua. Allah e shpërblev që ja ka dhonë vlavut nga fëmiria, edhe pse unë e shoh që du të me bo sabër, edhe pastaj në qohë se rritet pakës, mi a dhonë, mi u thonë e kja agja jo të kujdesu për ta, ka dosh Allah, si ka dhonë fëmi, kja qeter mesele. Me falë, kjo është nuk ka në Islam me falë këshu. Me birzu nuk ka në Islam. Andaj vëzër, Zejd ibn Harithe radiallahu anhu në fillim para Islamit ishte i birzuar të pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam. Zejdi ishte nga të parët i cili e pranoi Islamin dhe dashi Allahu te bareke ve teala ki të jese musliman dhe të përçafoje Islamin. Mi po këtu fillon rrëfimi. Këtu është ajo shka duhet me ditë, vëzër, nga ki moment kur Zejdi u boe i burë dhe u boe i madhë, pejgamberi unë sallallahu alaihi wasallam e dalon të shumë dhe e don të shumë, deri sa nufkën e mur i dashuri i pejgamberit. Mo nga Zejd i biri Muhamedit, jo, Zejd ibn Harithe, mirë po nufka e ti ishte i dashuri i pejgamberit. Sa që edhe djali i ti, Usame ibn Zejdi, është thirrë me nufkën i dashuri, i biri, i të dashurit e Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Hibbu ibn al-Muhib, të arabët e kanë thirë këshu Usame ibn Zejdin. Usame është ai i cili pejgamberin e moshën 18 vjeçare e boni komandant të ushtrijës dhe nën udhëtsinë e tij ishte Ebu Bekri dhe Omeri. Mirë pa dashti Zoti që pejgamberi Allahu të vdiq dhe Usame smujti me shku më njëherë në luftë dhe pastaj Ebu Bekri u bë halife dhe Omerin e nali dhe i tha: o Usame, ti ke më shku me luftu, o i dashuri, i biri të dashurit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, mirë po ama lejon Omeri të qëndroja afër meje. Unë paramëno, një fëmijë 18 vjeçar, Ebu Bekri plak, pi thot:
o i dashuri, i biri të dashurit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Usame ibn Zejdi, kthemi të rafimi jon, u bon Zejdi për të martu. Pejgamberi un sallallahu alaihi wasallam vendosi të martoje. Me kan të martoje? Vendosi të martoje me qikën e halës së vet. Ajo ishte Zejneb bintu Gjahsh. Ndë gjënë e mirë, Zejneb i bintu Gjahsh ishte qika e halës së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe ishte nga fisi Kureshit. Dhe nana e ti ishte halë, nana e saj ishte halë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe këtë ndodhi të cilën ka ndodhë kur shkoi pejgamberi un sallallahu alaihi wasallam mja propozu martesën Zejnebit dhe mi thon ai razi ti mu martue me Zejd ibn Harithan. Zejnebi i tha, po qish mu martu me një njeri i cili nuk i dihet pikansht, on nuk është prej Kurezhve, nuk është fis i njohur, qish mu martu me ata? A mu martu me një se ti tu thon dhe Allahu apo është dëshire Zejdit? Kështu e veti Zejnebi e veti tha, a ti dhe Allahu i në të thonu mu martu? Apo është dëshire Zejdit që do mu martu me mua? Tha, është dëshire Allahu. Për arsye se Allahu tha në Kuranin famelart, ma kana li mu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu amran wa rasulu an yakuna lahum al-khiyratu min bainihim. Tha nuk i takon Allahut dhe të dërguarit e ti, nuk i takon Allahu, nuk i takon dikujt që Allahu dhe i dërguarit të ti që ja ka dhënë një ofertë dhe ai më zgjedh. Domthon Allahu dhe pejgamberi thot bane, kjo thot ata bajë mos ta baj. Thot nuk i takon i besimtarit me bos zgjedhën kur Allahu dhe pejgamberi ja ofron. Andaj kur dëgjoj këtë ajet kuranor, Zejnebja tha qabiltu ja Rasulallah, tha e pranova martesën me Zejdin radiallahu anhu, dhe pranoj martesën. Mirë po, kjo martesë vëllezër të ndëruar, dashti Zoti që mos me pas bereqet në ta. Kjo martesë ishte martesë e cila nga fillimi nuk ishte e knaqur njëra palë. E kush ishte? Pala e grujës, në këtë rast qika e halës e pejgamberit Zejneb bintu Gjahsh, nuk ishte e knaqur me martesën e tillë për arsye se e konsideronte vetën të nënçmuar sa martu me një njeri i cili nuk ka emër të fisit të madh. Edhe ndodh shpesh edhe neve na ndodh vëllazër. Për hatër martohen ose për parë martohen, parët harxohen. Edhe masaj ndodhë që belaja, mule e hoxho me shkua, mi da, mi pajtue. Edhe dashti Allahu të barë këtë ratë që ka hikmete, që ka njerë Allahu e bandi diçka që pastaj të shifot urësia, që tash do të dëgjojmë. Allahu të regonë Kuranin famëllart, ku pasi që Zejdi u martu me ta, dhe dashti Allahu të barë këtëra me pas prov, në me tëre, në me Zejdi dhe Zejnebës, atëre pejgamberi un sallallahu alaihi wasallam ndërhyni me pajtu Zejnebën me Zejdin. Mirë po Zejdi po do me lëshu, nuk po mundet të pranue gjuhën ofenduese të Zejnebës. Dhe shpesher ndodh edhe në familjet tona që ndonjë gruaje e cila Allah i ka dhënë shumë mirë, apo e ka gjuhën apo gojen e ka që flet shumë dhe ban zarar me gojen e vet, punën e ban, e hesh me tanat, mirë po goja e saj i aprish ket bereqetin shka jo e ban. Andaj dhe pejgamberi un sallallahu alaihi wasallam ka thonën që nëse e urreni një tipar të gruaja, këshirni se ka cilësi tjera të mira. Do të thonë se grujës nuk ja pëlqen diçka, ka diçka më të mirë. Shumë do një gruaje fol shumë, ama është e nervshme, është punëtore, është e heshme. Do të thonë tash duhet më këshire edhe këto anë tjera. Po ndonjë gruje ndoshta ka dosë Zoti e ka një behane, tashti amë ka 100 mira tjera, tash për atë behane nuk ba me shtu. Andaj muslimani nuk duhet me shku të opcioni i shkururizimit i ndarjes, mini herë, sidomos në këtë kohë, vëllazër, mini herë ndarje, shumë letë e kam bo ndarjen, subhanallah. E shof na, sikur se është dishka një palom, e merë, e përdor, edhe e fugë, po nuk ka veç ashtu, vëllazër, martesa dishka e shmushme. Në emën të Allahut e ki morën, në emën të Allahut e ki bëha Allah me fritë me ta, edhe aju me ty edhe ti me ata, edhe pasaj vini edhe shumë letë kërkoni ndarje, ho që s'pesh, nuk po shkon dishka, po qishbe nuk shkon, po valla po qohë të vohën, shembul, po okej, okay, tamam, ti puno me ta mu qohë herët ajo, ose
Ka sebepe tjera ku te djali nuk i pëlqen djali, i duket tip i ngadalshëm, tip i but, se duhet një gjithë në i Tarzan, apo kupton, e ta shti bia nuk ka e knasër me ata. Subhanallah, ndodhin edhe këtë gjana në ka ndodhë, o vlezër. Wallaj, unë jam dëshmitar, ku për sene banale ndonë, nëmonë nuk e di njëri, po pëseni të do, po s'po shkon, apo ka sebep se nuk shkon. Duhet me po sebep. Njëri qilimin kër e ndronë të shpia ka sebep. Ja ju ka bot dosadno, ja ja vjetruhe, ja shkoç. Nuk mundet me njëri grujen edhe burin mu dohe, nuk po shkon. Shka nuk shkon, a shkoç, a shka bo Allah. Andaj vëzër, pejgamberi unë sallallahu alaihi wasallam, erdhë Allahu të bërë këtala dhe ele mroj Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, që Zejdi s'ka me majtën grujen e ti Zejnibën. Mirë po, pejgamberi Allahut nuk ishte pejgamberi cili minjer me dëshiru, hajde të ndaj. Jo, shkoj atyre dhe ju tha në surët u lehzab, këtu në rëfimi, ajeti 37, tha Allah në Kuran, o idh të kulu lilledhi en'am Allahu alej, o en'am të alej, emsik alej ke zogjek. Kur ti, o Muhammed sallallahu alej wasallem, përkujtoj ati të cilit i bone mirë, e bon e mirë se ti e rrite, e bon e mirë se ti javove islamin, e bon e mirë se aj ke mirë njës kërshiteje që nuk shkojt e baba vetë që ndroj me ti, dhe aj boni mirë që u kujdes me ti, e ti thava atina, em si ka alejke zaujët, ki kujdes, ki frigën Allahut, mbaje bashortën tane, mos e lësho, mos undoj prej Zejnebës. Mirë po pejgamberi Allahut, er Gjibrili dhe i tha, ja Muhammed, Zejnebja nuk ka menit me ta, dhe Zejdi ka me lëshu. Këtu a sprova, këtu a urësia, dhe Allah ti ka urdhru ti me martu ata. Subhanallah. Hadith është në Sahihul Muslim, transmeton Enes ibn Maliki radiallahu anhu dhe thot, të kish pas ndo një ajet kuranor, ku pejgamberi Allahut e kish fshe, nuk e kish palos, i shkon kja ajet kuranor, surat u lehzab, ajeti 37. Pse? Sa Allahu tha në Kuranin famelar, wattaqillaha wa tukhfi ma fi nafsika ma Allahu mubdi. Ti po ki dro dhe pe fshi ata të cilën e kinë mbrenësinë tone, ndërsa Allahu ka me ta shpalos, wattakhsha an-nas, dhe ti po friksohesh nga njerëzit, wallahu ahaqqu an takhsha, ndërsa Allahu është më hakli aty mi u friksue. Dhe tha Allah në Koran, këtu është emri Zejdit i përmend në Koran, s'ka asni sahabi në Koran me emër, kur t'jo vete dikush, cili sahabi është i cekur në Koran me emër, Zejdi. Allah u fa në Koran, ajeti 37, surat u lehzab, felemma qada Zejdun minha zawajnake, tha dhe kur Zejdi e kryti me ta undo, dhe kaloj periudhe e ndarjes, zawajnake ija, Allah u tha zawajnake li kejla je kuna ale lëmuëminin e haraj, që Allah u të martoj ty me ta, që besimtartë mos ta ken të ron, mu martu ma ata të cilët mendojnë që janë e vlatë të tyre, ta thjezoj. Në Islam është e haram mu martu me rejën tane, edhe me lëshu djaliot, edhe me vdik djaliot, ti haram e ki do zhivot në përjet me martu rejën tane. E ki haram. Është ndalushme. Ajo me bo mundo, ajo me të bia jote në aspektin e martesës. Do zhivot në. Andaj edhe ki drejt me full për dore, ki drejt ajo me dojt para te e pashami dhe këshume ratë që nuk e ka njëtën dispozit për shumë para kunatit ose dikuj tjetër. Andaj këtu është vlëzër ajo urtësia. Allahu ja obligoj Muhammedit sallallahu alaihi wasallam martesën. Mirë po, pejgamberi Allahut u tut keçi njerëzit mos të folin. E shka ndodhi? Shkoi Sefti tha, o Zejd, maje beti këtë gruje. Bani muhabet tha, ja Rasullullah smuj me majt. Pas një periudhe erdhi pejgamberi un sallallahu alaihi wasallam, tha ja Rasullullah, un jam tu do. Kur e daf, Allahu subhanahu wa taala ja obligoj pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam në vitin e 5 të Hijretit ta martoje. Endes nuk i zbrit ajeti i hijabit. Ajeti mbulesës ende nuk ishte i zbritur. Dhe e mur pejgamberi un sallallahu alaihi wasallam martohet, tash do ta tregoj pak më detajisht. Ende ajo e stolisur sahabet, domthonë e kanë pas zakon pa mbulesë, kanë këshill kusha, e kanë njoft, domthonë është Zejnibi bintu Jahsh. Dhe e kanë pa dhe kanë thonë ja Rasulullah e martova. Pejgamberi un sallallahu alaihi wasallam është turpnu.
Ajo e ka kthi kryet ka muri dhe e ka mbulu kryet se ende sa kanën ajeti i mbulesës vaxhib. Edhe pas kësajna, pas së injarje ka zbrit ajeti i mbulesës. Dhe Allahu të barë këtëre e ka bo vaxhib. Së po du me i detalisht e mbulesa, mirë po shka ndodhi këtu vëllezër? Kur pejgamberi unë sallallahu alaihi wasallam shkoj të Zejdi dhe i tha maje këtë gruje, aje refuzoj, erte pejgamberi e lëshoj për arsye se pejgamberin e konzulon ke ende si bab dhe u konsultu me ta, atër pejgamberi Allahu tha lëshoje, mas i sytu mujt lëshoje. Mirë po ishte ajeti më i rënd për pejgamberin tonë sallallahu alaihi wasallam që ta martuje grujen e Zejdit, e cila para islamit çka ke? I biri Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. E në islam erta theje këta Allahu dhe thënë Kur'an likej la jekuna ale l'mu'minin e haraj, që besimtarët mos të kenë vëshirësi në martesat e gratë e fëmijëve të adaptuar, që e ki adaptu mos me pas vëshirësi. Andaj fe idha qadhau minhunna watira, kur ata heqin dorë prej tyre, ja kanë lëshu, e kanë lëshu grujen, atër tia Muhammed sallallahu alaihi wasallam ki drejt me martue. Dhe pejgamberi unë sallallahu alaihi wasallam e martoi Zejnebën radiallahu ta'ala anha. Dhe akon që shtot Enesi radiallahu anhu, akon ajeti ma iran për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe zër, shune këtu, nësot këtë ajet kër e ledzojnë ata shti në mihrab apo e ledzojnë në hatmet tona, du të përkujtojmë qështë e ka përjetu pejgamberi unë sallallahu alaihi wasallam këtë ajet, ajetin 37 të surës Ahzab. Para në qëfar rëndësi e ka pas, nisem për ju ahiki menjës, se ka njerëzi që shtin shybe dyshim, pejgamberi mu se ka dasht Zejnebën me morë për veti, për ju ka dhe nisen, wallahi, pejgamberi të kish dasht, këtë gratë e Medinës e kish martue, se këtë janë gënë gjendje mu martu me ta, po s'ka qenë njeri e psharak, i cili është dhënë pas grave, sot në e shofë, në një njeri kërë me pas matë mirë, shpime pas të mirë, pushtet, mos po foli nëj, më konë dikun ka pushteti i fort, më konë nëj mbret ose dishka, i rënitë në gratë. Subhanallah, pejgamberi Allah s'ka qenë këshonë, o vlazër, wallahi, të kishë dashtë, ishë martu, po ja hu i ki dyshimi njuve, inshallah, s'keni dyshim, po me bumë dikush me ju dashtë, me ju shti juve dyshim, hekne prej kryes, për arsye se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam të kishë dëshiru mu martu, ish martu me qika e me qika e me qika të Medinës. Po jo, Allahu ja ka obligu, bile pejgamberi Allahu ka njëra martu edhe me gra plaka, për arsye se Allahu ka pas hikmete, a martu me një gruje e cila mas dimujve ka vdek. Qëllimi ka qenë që pejgamberi unë sallallahu alaihi wasallam fisi i saj të pranoje islamin. Nuk ka hikmet e ursi, nuk ka qenë njeri e psharak pejgamberi unë sallallahu alaihi wasallam. Ti sheni tillë në kohën kur e ka pas Hatijën sa martu me asnjë, veç me Hatijën karnue. Nuk nga mosha 25 vjeçare, 15 vjet apo më shumë, pejgamberi unë sallallahu alaihi wasallam ka jetu me Hatijën radhiyallahu anha. Don ka jetue me Hatijën edhe 20 vjet paraforsisht, se gabova. 20 vjet karnue dhe s'ka pas tjetër gruaje. Vona martu pejgamberi unë sallallahu alaihi wasallam e tjera gra. Andaj të ndëruar vëzër, hikmeti ursia e këti rëfimi shkasht. Rëfimi i nga të regon që ne nuk mumi mi thonë fëmijë sa adaptuar që janë shijoti. Se po t'je si ijoti ti e ki haram me martu grujnë e ti. E pse ndodhi kjo? Ndodhi që Allah me në dhonë mësim. O ju musliman, a i fëmijë të cilin ti e ki adaptu, nuk është fëmija itë. Për arsye se po të ishte fëmija jytë, ti nuk i drejt të martosh me grujnë e ti. Po Allah doshi me nadhon neve mësim, se Zejdi nuk ishte i biri Muhammedit, po ishte i biri Harithës. Andaj e martoj pejgamberi Allah të grujnë e tina, që me nadhon mësim neve që Allahu nuk lejot në fejnë islama adaptimi me thona që është i fi sistem. Lejot kujdesi, adaptim të kujdesit, mirë po adaptim që me thona është i fi sistem nuk lejot, deri sa djetarët islam nuk e lejojnë tashnkon modene bimra që ja vëna grave, a lejot edhe mi avon bimrin dhe këshume radhë, ka djetarë që ja bajnë haram, për shumëll mi avnu bashortës bimrin tonë. Ka thonë pëse tjetë ja avnu fi sistem bimrin, pa nuk ka e fi sistem. Aja është shembal fiz, berish, krasniq, apo qëpar do kuft, pse kur martot me ti, prej krasniq me bo berish, kush ka thonë këshu? Do anë, as të shqiptarë sa konë kjo?
Mirë po, për shkak dokumentacionave dhe kështu kanë fillu njerëzit, edhe pse në kohë bashkore të moderuar, tash kanë fillu vajzat i mojnë ka dy biemra, biemrin e prindit të beqarijës edhe biemrin e burit, që nuk po du me njëna tematik, po vishë pe ceki, që ka dietarë të cilët kanë dhonë nuk lejot me nëru biemrin, për arsye se ti të ubojnë i fisit, po u konë, ti nuk je, andaj në Islam vëzër, adaptimi, është indaluar dhe hikmeti i saj Allahu te bareke ve teala na tregoi në këtë ngjarje dhe fundi i ngjarjes është i Zejdi radiallahu anhu ka vdekur në një betejë ku pejgamberi on sallallahu alaihi wasallam e ka çuë pasi që ka martuar me tjetër gruaje ka bë fëmijë e ka pas Usamën prej tina ka shkuë ai me një betejë vëllazër të nderuar dhe në atë betejë ndron jetë dhe pejgamberi on sallallahu alaihi wasallam u pat mërzit shumë për vdekjen e tij dhe sër që e shifke Usaman pejgamberi on sallallahu alaihi wasallam për arsye se ishte ende i vogël Usamja sër e çafte pejgamberi on sallallahu alaihi wasallam andaj vëllazër Allahu te barekuta neve na urdhron që ne të kemi kujdes se si e emërtojmë dhe si i trajtojmë fëmijët të cilët janë nën kujdesin tonë, qose nuk janë fëmijët të tonë. Andaj edhe urtësia e këtij ligjërimit apo këtij rëfimit është të marrim mësim, mos të lejohet dikush prej neve ta adaptojë një fëmijë të huaj pa u konë i veti. Lut Zotin e Madh që Allahu na bëjë të dobishëm kudo që jemi. Allahu na fort mua dhe juve. Kishte një rëfim i shkurtër, të cilën nuk dashta ta zgjati shumë, për arsye se është rëfim ku e ka urtësinë precizuar. Lut Zotin që Allahu na bëjë të dobishëm. Inshallah dhe nesër e kemi ligjëratën e fundit, e nesër do të kemi një rezume rreth rëfimeve kuranore deri në takimin e radhës. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.